pas? Çfarë bëjmë ndryshe më pas? Një tjetër pozicion, kryetar bashkie, mori detyrën dhe kërkoi të riprojektonte shtetin. Çfarë mund bëni më pas? Ndërtuam ndërtesa, por vendosëm dhe këto, ndërtesa mbi ndërtesa, secila prej tyre krijon një komunitet në tërësinë e Pra, le të jetojmë së bashku, ishte ajo që u kremtua. Por erdhi klienti dhe tha, jo, është shumë, nuk e bëjmë dot. Ndoshta tani mund ta bëni, po mu desh ta ktheja. Po më pas kjo ndërtesë më racionale, por me shpresë, some kind of togetherness between the people that can bring the wine to the neighbor. Next. Ndoshta njerëzit që mund edhe të shkëmbejnë verë me komshiu. So happy to see next. E qua më tej dhe më erdhi shumë mirë ta shoh, u deshon 4 vjet për ta ndërtuar. So go further with it was a question. We witnessed this and I still want to explain to the students and the developers what has happened with dhe ndërtuesve dangerous çfarë ka building. ndodhur. Should we break it down? Ja kjo ndërtesë Should we rezistme, a celebrate duhet the ta past shemni, by duhet restoring? të And in festonim the të shkuarën parliament duke it was decided to restauruar live with it next. parlament. So how can we Vendos që go do të jetoni me over? How të. can we Po access si it? How ta can bënim we më të facilitate hapur, schools in it si ta next tej to kalonim, become a kind si of open të mundësonim që të kishte structure shkolla, that që loves bëhet një strukturë e not the past, it hapur, overcomes the past. që në So now fakt it's e tej there kalonte next të and with a certain shkuarën. pride we can celebrate a certain Është një pikë krenarie për të togetherness in premtuar that inside momente and të outside qenit next. bashkë, brenda Next. dhe jashtë. Next. Tjetra. And squatted by this program, and then next celebrating the park that is Në surrounding program, the continuation of the forest. kremtuam that was edhe done parkun by my për brothers rreth. and colleagues so Në beautifully fakt, on the center side. Next. kultivimin e bipësisë që u bëma it nga has kolegu im So 20 years you për can do rreth. this. Next. And you get Pra, reaction. është But what pranuar, can we për do 20 now? vjet mund bësh The gjëra funny dhe mund thing marrësh is that at the reagime, same çfarë mund bëjmë moment that you tani. do these buildings, Në some fakt people është talk e about për Europe. të qeshur, And sepse I në të love njëjtin it. moment I love që the variety ne of bëjmë këtë Europe. ndërtesë, And njerëzit how flasin can we për Europën dhe contribute? unë dashuroja So when I Europën, made larminë e this saj, si at mund the të moment in kontribuojmë. lecture somewhere in London to say Në next fakt, that UK Këtë is e out kemi now, thënë në një Albania is in, leksion në constantly Londër. hundreds of commissions Mbretëria e in Bashkuar UK. është jashtë, They Tirana handed me for ka that. ardhur, So I ndërkohë që sacrificed më part of my u rryen career për këtë, because of sakrifikova you. pjesën Is e that një pjesë karrierës next? time për shkakun So tuaj. what do we do then? Çfarë You bëjmë organize pastaj? summits and you use Organizoni a certain summite background. Next. dhe Which was beautiful to see everybody sharing such a shmrekullit kind të of shohësh openness. gjithkënd të And ndaj then gjithë këtë to be hapësirë. part of Pastaj this discussion, I për think të as an qenë architect, pjesë e këtij urbanist, I diskutimi would si think how to arkitekt, do that. urbanist, How can we contribute to Europe? të kuptojmë And se mund even ta the bëjmë, ones të that si are mund not part of kontribuojmë it për can maybe come Europën. in next. E se si dhe ata që So nuk kanë what pjesë, can we do then mund as të a next hyjnë në step? të. Çfarë mund të bëjmë Next. për të hedhur hapin Next. tjetër? Tjetër. Next. More Tjetra. things are happening. A new map is appearing. Shumë And gjëra we po made ndodhin, this një hartë e re contribution to dhe the past, këtë and it is just kemi open bërë si since 2 kontribut weeks. për të Also comes things shkuarën. together next. Dhe në So fakt which është was hapur për like pak janë. normal building, and next Jo, you një start ndërtesë to pak break sa it down, normale dhe scaffolding in pastaj these 3 months fillojmë time. e So zbërthejmë there's duke another way hequr of opening skelat në next. 3 orë. Ka një tjetër Celebrated mënyrë here with që krijon një hapje. the Giro is a Dhe kind of këtu, like okay, the background is helping to think about the past. Next. Premtojmë Next. dhe këtë hapësirë, So, ndoshta ka një not sfond everybody për të likes menduar it. dhe I për të know. shkuarën. Because Jo të gjithëve ju courage is pëlqen, e always di. going with discussion. Në fakt, Sometimes we kuraja are not here është to të kesh please gjithmonë everybody. pikpyetje, ne We nuk are jemi here këtu për to t'ju përqefin të find our gjithëve. ways. Jemi So këtu you për can të say it as a gjetur mistake, rrugët or say it tona. as, Mund wow, thoni this që is a është o contribution gabim or ose identity within çfarë Europe. kontributi And Europe is about identiteti that. në I am Europë. different Dhe in kjo Europe është Europa. than you Unë jam ndryshe and that I në love that. Holand And when I nga love ju. it, I go there. Dhe mua And më that's what pëlqen Saskia kjo says gjë about dhe this ajo çfarë më pëlqen atje shkoj. Dhe kjo ndërbarësie është ajo çfarë duhet të krijojmë. This beautiful collection. Çfarë vjen më pas me këtë katalog, me këtë koleksion të mrekullueshëm? Nuk duhet një plan urban, duhet të bësh një ndërtesë dhe pastaj një tjetër. Fillon të vjen me idenë që dua të bëj një gjë më të bukur. Vim këtu jo për të kopjuar, por për të qenë origjinal, për të qenë aventura e shpikjes. Kjo është kremtimi. Dhe po kështu të kemi këtë shesh kaq të bukur të rrethuar me një dendësi të re. Tjetër, kjo ka ndodhur herën e fundit. Dhe kjo ëndër vjen si vetmi slogan që Edi përmend edhe sot e që u thellua më shumë nga fjalimi
Ytë sot, pra çfarë bëjmë? Po premtojmë Shqipërinë 2.0. Po çfarë do të bëjmë në momentin që kuptojmë që është ky variant 2.0? Imagjinoj që keni nisur këtë ndërmarrje për të thënë që Tirana është e rëndësishme, mos u ndalni, sepse vetë shtrirja nga këtu deri në Itali është diçka të cilën duhet ta përballojmë për të gjetur vendin brenda këtij koleksioni mund të jetë to add this adventure, we try to imagine that we shtojmë make kësaj this aventure, but yes, behind të it, imagjinojmë maybe a piece ndoshta that që celebrates pas this Skënderbeut and të finds bëjmë një niches of vepër our që time kremton together. And këtë what kusht that dhe që happens is bashkon that this ato që janë miq gradually të next kohës tonë, apo would become veçantitë të something like kohës that in tonë. this corner. Dhe Let's pastaj go këtu on next. mund të kemi diçka të But it's tillë. not only there. This means that we have to ask our Ndalemi developers to këtu, pay këtë të thotë që something. duhet të So kërkojnë yes, besues 2 detaj metro që lines, please. të To do paguajnë that pak. in the 2.1 version. Pra, And that means north-south. kjo nën kupton To do that. veri And then let's not i forget the jug, coast. I was perëndim, asked to lindje. make Le të an mos hotel, that harrojmë block there. edhe I thought you cannot do that. Bregdetin. And we have Do to bashkë në atë lift bënd it aty on nuk top of mund the bënim që gorge të na in udesh, order to keep it që free. ta So çonim that sipër grykës për ta the mbajtur coast të lira të deserves hapësirë. Trajtimi i a majority of Bregdetit nature tuaj and meriton incredible shumicë impact natyrore on that. dhe Your love një for ndikim your të national kujdesshëm parks me will të be beautiful. dashuria Don't transform për that parqet into the natyrore next është e thing, mrekullueshme. tourist trap. Mos e shndrroni And make a thetin plan, an në një durrës të architecture of dytë your dhe agriculture. natyrisht You have a duhet treasure parë edhe Make harta the e lines bujqësisë. of, Keni një thesar of ujor. bushes in between, so that Tuscany is Nglini going to here. këtë Instead of gardë you going to shkuresh And then I midis can në imagine mënyrë this që kind of Toskana dreams të vi coming këtu. up. Imagjinoj këtë lloj ëndre You have to- I që imagine lind really në that peizazhin your tuaj. water Imagjinoj system Edi is so që sistemi ujor këtu është kaq i buildings kujdesshëm can help, sa që that your ndërtesat cellars mund të can ndihmojnë, store sa që edhe enterprises qilarët in the apo urban- vëtrumet tuaja mund të ruajnë në build sipërmarrjet e tjera dhe I mund can të imagine ndërtoni that you një give a qytet flood of mbi to. solar energy over this country. Imagjinoj vërshimin e energjisë diellore në këtë vend, në mënyrë që pamja fytyra e Tiranës të jetë krejt ndryshe. Ndoshta ka ardhur koha që të mendojmë për një lidhje me shpejtësi të madhe me botën. E për ta përmbyllur, shpresoj po kështu që ky është momenti për të nisur një edukim të ri. Tashmë jo vetëm të huajt duhet ta bëjnë këtë, por është brezi i ri. Bëje në shkollën tuaj këtu dhe shndrojeni në një Harvard edhe më të mirë. Faleminderit shumë.